Me femen, është një ton tjetër, me mashkull është një ton tjetër. Ka ndallime të zonit, a vëdim, tonët. Këto njëjtë, po mëndim. Se femna normal, femna prej zonit edhe tutet. A vëdim? Tu. Ja hop krejt fijen femnes me zot nërë. Edhe femna aty s'ka qka folë mo. Që është të dhe? Femna duhet me zot tullë edhe me qitë femna ato që e ka. Nëse 7 minut që t'ja rritë. Si t'ja njësë me piskot, aja kej tjetër sa në dhatë. Po dhe, kej del tjetër ka. Se di vëllë veç. Ta një një fillim, e kum pos pak zërë. Kër ku menu më orë vetë, se isha ka me dollë. Mas 3 ditë, se su në përbëllaj. A mo që ta është, për se cilën di më qosë. A për se cilën di me fullë. Po, është në shumë. Lejta tjertë të të... Mu kërës, mu së më ka prej kjolla e Florentit, për një me. Ku më ka thonë pa ftyrë, ose e kalë zëmë vetën. Unë familje të më shoj, para vlaznive. Kur të më bojë nërvëz, ose ku të fujle në isajnë që nuk, unë e qartë, na. Unë mu së në më qëtë pushtë. Edhe më prajme, ku më kalë zu, edhe para bobës, e kom tonë të njëjtën fjollë. Njëjtën pytja ma ka bot, njëjtën pytja ku në këthy. Të më thonë këjtë për qëta. E hopi zonën kur është me kra. A kur ti e vetë, është kom të dikush tjetër. E mu që këtë sanë sënë pëllqenë, me ndryshu. Ka të fry njëra, ku bërnejë në malë. Pa dhe zdive që shneshë. Ta është interesant për vitë i spëtut, no? Për për litën më shumë. E në mënyrën. Bëhën këtu kra, 4-5 vitë edhe që. Nuk qënë mesaj kush për letën. Dhe dojnë publiki letën. Shkohen problem... ...këndër një me majtë. Atër është duke me hargju shumë. Bashë, po. A vëdin, për me majtë. Se kështu, për me majtë, për me hekë, për me bënë. Veç kur të shenë publikë, kur të shojnë antarë të familjes, a vëdin, të kundërshtarit. Po? Si për shemër të Elmedina që është Elmedina që ohi me mu, ohi me Letën, ohi me Grekin, ohi me Arditin. Po, që është ragujnë familjarë, po? Që ta, vëdin, familjarë, mujnë me na hekë prej lojës, për Medinën. Se s'kanë qepë me na po në zoloma, për din? Po. Edhe thojnë, këta pe hekën. Vëtën e jemi, vëtën e atina, vëtën e atina, vëtën e publik, vëtën... Edhe hekët, apo kuptan?